Patrullat policore të Milanos kanë arrestuar 23 persona në total për shfrytëzim prostitucioni, të gjithë shtetas shqiptar me përjashtim të një gruaje rumune, që të gjithë rezident në provincat e Komos, Moncas dhe Briancas. Të ndaluarit akuzohen për shfrytëzim prostitucionit të paktën 25 vajzave, mes të cilave shqiptare, bulgare, moldave, polake, rumune dhe ungareze. Trej prej tyre akuzohen edhe për posedim të paligjshëm armës zjarri, ndërsa gjatë kontrolleve janë sekuestruar edhe rreth 25.000 euro. Arrestimet janë kryer të enten, por vetëm sot janë publikuar nga mediat italiane, ndërkohë që disa prej të ndaluarve rezultojnë persona deri më dje në arrati. Nga sa rezulton prej hetimeve të kryera përmes përgjimit telefonik dhe ndjekjes së agjentëve, asnjë prej vajzave të shfrytëzuara nuk ka ngritur padi kundër të arrestuarve, ndërsa dy prej tyre kontrollonin aktivitetin edhe pse ishin me precedent të mëparshëm penal. Vajzat gjatë aktivitetit të tyre kontrolloheshin madje përmes telefonave të vazhdueshëm dhe SMS-ve. Ishin pikërisht këta të ndaluar që shoqëronin vajzat nga vendet e prostituimit, drejt shtëpive ku banonin apo deri në shtëpitë e klientëve.